Instituti Shkencor Max van der Stuhl dhe Universiteti Evropës Juglindore shënuan 23 prillin, ditën e shtullit, për të përkujtuar në këtë mënyrë për vjetorin e vdekjes së ideatorit dhe themeluesit të këtij universiteti, diplomatit holandez Max van der Stuhl. Në këtë ngjarje merrin pjesë profesor, student, kreu më i lartë i këtij universiteti, si dhe diplomat të huaj të akredituar në Maqedoni, mes të cilëve ambasadorja holandeze Maria Schurman dhe kreu i misionit të OSBE-s në Maqedoni Ralph Brett. Në fjalimet e tyre, folësit evokuan kujtime nga takimet me Max van der Stuhlin, duke e cilësuar atë si një misionar të paqes. Ish rektori i Universitetit të Evropës Juglindore, profesor dr. Alaidin Abazi, foli për praktikat e komunikimit dhe bashkëpunimit si bartës i shumë funksioneve në Holandë dhe Europë, por edhe për detyrën e tij si komisari i lartë për pakicat. Ai gjithashtu përmendi edhe sakrificat e tij për të vënë në funksion këtë universitet. Diplomatët e huaj në Maqedoni folën për rolin e tij si diplomat, duke theksuar se përvojat dhe mësimet e tij duhet të jenë shembull për ardhmërinë e një vendi shumë etnik. Sot përkujtojmë për vjetorin e vdekjes Max van der Stuhlit, i cili ka qenë një diplomat i rëndësishëm posaçërisht në Maqedoni dhe rajon. Mendoj se është një iniciativë e shkëlqyer nga ana e Universitetit të Evropës Juglindore që të iniciojë këtë ngjarje, nga që ky universitet u iniciua nga Max van der Stuhli dhe është një mundësi shumë e mirë që t'ja përkujtojmë vetes e të tjerëve mësimet e tij që na i dha të gjithë neve dhe mbar botës. Kishte një bindje të fuqishme në demokraci, në të drejtat e njeriut, të drejtat e minoriteteve dhe solidaritetin ndëretnik. Besoj se është mirë që të reflektojmë mësimet dhe shembujt e tij dhe të shohim se çka mund të bëjmë në praktik në botën e sotme dhe me këto mësime. Dua të them se Stuhli na përkujton edhe neve si organizatë se sa relevant dhe sa reprezentues ai ka qenë në komisariatin për pakica. Dhe e dyta, që është tepër e rëndësishme, është se ky shtet, ky qytet dhe ky universitet ishin gjithmonë afër zemrës së tij, ku ne e shohim se politika nuk është vetëm përmbushje obligimeve, por ka të bëjë edhe me emocionit, të sjellësh emocione pozitive, të tregosh se në shtet tjetër njerëzit mund të kujdesen për organizata tjera, kujdesen për këtë shtet dhe njerëzit e këtij shteti. Ky është një mësim që ne mund ta mësojmë nga ai duke kombinuar atë se çka është politikisht e arsyeshme me emocionet personale.
Në këtë mbledhje përkujtimore foli edhe profesor dr. Denis Farrington, kryetari bordit të Universitetit të Evropës Juglindore, kurse u shfaq edhe një video dokumentar të tituluar si Diplomacia Preventive e Max van der Stulit. Në fund të pranishmëve në sal përmes një fjalimit me video, ju drejtuan Skipio dhe Rene van der Stul, biri dhe e bija e Max van der Stulit.